Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit. Falënderojmë Allahun Zotin, Krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, mëshira e Zotit qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. O Allah, o Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç se asaj dije që Ti na ke dhuruar, Ti je i Gjithëdituri dhe Ti je i Urti. O Zot, na mëso atë që na bën dobi e na bëj dobi me atë që na mëso dhe na e shto diturinë dhe urtësinë. O Allah, o Zot i gjithësisë, bëje këtë gjë që ne e mësojmë apo ua mësojmë të tjerëve, argument, dëshmi, avokat për ne ditën e Kiametit, atë ditë ku nuk bën dobi asgjë, vetëm se kush i vjen Zotit me zemër të pastër dhe me vepra të mira. Siç e kemi bërë traditë, rrimë netëve të ditës martë për të parë pyetjet që kanë vëllezërit ose motrat ose pyetjet të cilat janë të depozituara. Duke lutur Zotin që na japi sukses në përgjigjet që do të japim dhe rigorozitet. Kështu që nëse vëllezërit që janë këtu për momentin kanë pyetje, mund të japin një sinjal dhe mund të ndërhyjnë me pyetjet e tyre. Po edhe motrat mund të shkruajnë pyetjet e tyre, nuk ka asnjë lloj problemi. Ndërkohë që ne po fillojmë me pyetjet që i kemi të arkivuara. E i thotë, Mama, ç'ke mirë? Më fal për pengesën, po desha të bëj një pyetje, thotë, kur bëj niqahun, lirat me të cilat jam dakord, a duhet t'i japi burri kur ka shkurorëzim, apo duhet t'i japi gjatë martesës? Pastaj a jepet zekati për këto lira? Po nëse nuk i ka të gjitha lirat në pjesën e Kosovës dhe të Maqedonisë Veriut, akoma është kjo tradita e nikahut me lira turke, floriri. Tani mehri kur e bëjnë mehrin ose dhuratën martesore, për shembull thonë 150 lira turke. E çfarë bëjnë për shembull? Ia marrin vjehrrës ose kunatave e rëndësishme i bëjnë 150, ia lejnë kësaj ca kohë, pastaj ia marrin se do japin të tjerëve. Edhe janë bo këto 100 lira ose 150 lira ose 120 lira ose 80 lira, janë bo si kështu si taksi. E përdor përdoret për këtë rast, përdoret për këtë rast, përdoret për këtë rast. Kjo faktikisht nuk është e lejuar. Sepse ato lira kur të jepen bëhen pronë e asaj nusje që i jepen. Ose të jepet vlefta monetare e 150, le të themi 150 lirave apo 100 lirave apo 80 lirave, ose t'i lihen asaj këto lira. E para. E dyta këto lira duhen dorëzuar. Pra ti nuk mund të thush sa është mehri 150 lira turke, flasim ato të floririt, e? Po mirë, kur të ndahen, nëse ndodh divorci do t'ja japim. S'funksionon kështu. Është e drejta e femrës ta zotërojë mehrin në ditën e nikahut ose nëse bihet në dakord e ndarë në dy pjesë. Para nikahut një pjesë, mbas nikahut një pjesë. Po jo Të presim kur të ndahet. Po haku i femrës, që është mehri, pra nuk funksionon në këtë mënyrë. A duhet dhënë zekati për këto lirat e arit turke që kanë si traditë akoma? Po, duhet dhënë zekati. Duhet dhënë zekati si floriri në përgjithësi në mendimin më të drejtë të dijetarëve, se ka një mendim që thotë nuk obligohet, po më e saktë është që duhet dhënë zekati. A lejohen Kur'an jars, që do me thënë kavanozat e Kur'anit, është një kavanoz ku brenda ka ajete kuranore dhe jashtë kavanozit ka të shkruar nëse je i vetmuar, hap letrën me ngjyrë nëse je i mërzitur me këtë ngjyrë, ngjyrë e kështu me radhë. Dhe kur ti e hap atë letrën, ke aty një ajet kuranor i cili të përkujton, i cili të bën të ndihesh mirë e kështu me radhë. Hajde mo lojra për kalamajt. Lojra për për, për sikur qenë për fëmijë, ta kupton? Allahu thotë në Kur'an e kemi zbritur Kur'anin shërim dhe bekim, ilaç, mëshirë. S'ka nevojë njeriu me loz kështu me kavanoza, loja me kavanoza, siç kena pas lujt kur ishim të vegjël. Nëse je i mërzit ngjyra kuqe, nëse je i pikëlluar ngjyra verdhë, nëse je me dhimbje koke ngjyra jeshile. Muhabete. Po nejse, domethënë, aq poshtë kanë shku muhabetet, kështu janë tu u majtë njerëzit sot, me kështu muhabetesh. Qejf i madh, filxhana me lloj lloj ngjyrash mrena, filxhana me ngjyra, kështu, kavanoza me ngjyra ylberi brenda, edhe e ke aty menuja e turshisë. Dhimbje koke jeshile, i vetmuar e zezë, i divorcuar gri. E ku dëgjon edhe njeriu sipas llojit që është momentit, tak shkon kap atë edhe lexon ajetin kuranor dhe ai ajeti në fjalë ai do ta shpërthejë situatën e do të do të bëhet lema mos e pyet. Për Zotin e di si më duken këto muhabete, muhabete kalamajsh kopshti që lozin kështu bëjnë me ngjyra edhe i fusin në një kavanoz ose i fusin diku atë kënaqen i shpërndajnë. Si puna asaj sixhades. Sixhadja tha e zgjuar. Ça ishte sixhadja e zgjuar? E kishin bo me memorizim. Që namazit do të falësh tani drekën. E shtyp me kamë atë, ti vetëm Allahu Ekber. Falet sixhadja për ty. Ti shkon në ruku, shkon në sexhde, ajo thot Allahu Ekber. Semi Allahu limen hamide. Domethënë, nuk e di pse, pse kaq nivel i dobët shumë. Komercialitet, gjithçka. Hajde, ça të bëjmë gjithçka që të shitet. Kjo e kavanozëve që e ka, që e ka ide fantastike, për të bo pare nga budallajt. Si puna e kësaj sixhades. Çfarë s'u shkon mendja subhanallah, të fortë janë vallai. Nusja do të vendosë shaminë, mirë po më thotë kur të vendos shaminë dua që të vesh pantallona dhe xhinsa, pastaj shaminë sipër. Nusja herë duhet të mësojë ç'është hixhabi. Hixhabi nuk është shami koke. Hixhabi nuk është shami koke. Hixhabi do të thotë veshja e femrës besimtare, që duhet të plotësojë kritere të caktuara. Duhet të jetë i gjerë, duhet të jetë jo i tejdukshëm, duhet të jetë jo i zbukuruar, duhet të jetë jo i parfumosur, duhet të mbulojë të gjithë trupin e femrës, nuk duhet të japi detajet e trupit të femrës, duhet që shamia të derdhet mbi kokë, të derdhet mbi supe, duhet që mos përngjasojë me rrobat e meshkujve, pantallonat këtu. S'duhet përngjasojë me rroba të grupeve të humbura, qofshin jobesimtarë apo grupe të humbura brenda islam, etj. Është dinjitet. Rroba e femrës muslimane është dinjitet, rroba e femrës muslimane do të thotë ajo shpreh identitetin e saj të besimit nëpërmjet kësaj rrobe. Për këtë arsye thojshin të moçmit, nëse do me ditë fenë e burrit, shif si i vishet gruaja. E nëse do me ditë fenë e gruas, shif si vesh gocën. Shif si vesh gocat. Du me vu shaminë thot, por me, ta vesh me pantallona. Shamia nuk është shami koke. Po është diçka që duhet të mbrojë trupin e femrës, duhet të plotësojë kritere etj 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 të gjitha. Për këtë arsye, kush bën ndërmend me e vu hixhabin, duhet të lexojë. Duhet të lexojë ç'është hixhabi, ç'është femra e muslimanes, çfarë kriteresh duhet të plotësojë, si duhet të jetë, sa duhet të jetë, çfarë duhet të mbulojë nga trupi i femrës, çfarë lejohet që të duket prej këtij trupi, çfarë nuk lejohet që mos duket etj etj. Kur klienti të le bakshish dhe thotë po t'i lej ty, mirëpo pronari thotë bakshishet janë të miat, si duhet vepruar? A nuk duket se këtu pronari po na bie hakut, pra po na e merr hakun tonë? Varet si është bërë. kontrata e parë fare kur keni bërë marrëveshjen e punës. Nëse keni rënë dakord që bakshishet i merr pronari, le të thojë sa dojë klienti ta kam lënë ty. Klienti po desh me të lënë diçka ta lejë jashtë punës. Ta sjelli ke shpia, po jo aty në punë. Qoftë se keni rënë dakord që bakshishet janë të pronarit dhe ti ke një rrogë të lartë, se bakshishet i merr pronari, mbaroi historia. E nëse ju keni rënë dakord që bakshishet Nëse ju keni rënë dakord që bakshishet t'i marrësh ti, për shkak se është dhe rroga më e ulët, sepse janë llogarit edhe bakshishet, në këtë rast pronari të hyn hak. Dhe pronari hyn hak punëtorëve. Edhe kanë rënë dakord që të ketë një rrogë se do të përfshihen bakshishet, pastaj pronari bëhet pishman. I duket sikur fitojnë shumë. Punon shejtani punon shumë në këto muhabete. E thotë jo bakshishet do i marr unë. Në këtë rast po ju ka hy në hak. Po ju bën padrejtësi. A më vjen mua po po lexon dikush Kur'an andej. Nuk po them siç tha ajo prej zhelesh, po thuj të pushoj. Apo është duke falë namaz ndoshta. Ah, okay, okay. Halal, halal. A kam të drejtë namazet me i bashku kur je në spital? Sot isha, kam hy në operacion në kohën e drekës S'kam mujt ta bëj në kohën e vet, e kam fal për ikindi. A bën prapë me i bashku? Po, lejohet. Kur njeriu është i sëmurë, lejohet që t'i bashkojë namazet, për shkak të sëmundjes. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Sepse ka transmetime të sakta që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka lejuar një gjë të tillë. A lejohet ta tregosh duan që bën në fshehtësi nëse të pyesin? Ja, mos e trego se po ta morin, po ta mësojnë. Mm -mm. Maje sekret, ruje. Po tregoje çfarë lidhje ka ky muhabet, elhamdulillah. Fshehtësi. Sekretet, fillun sekretet. Kam një rast që, kam një rast që nuk më ka rastis më përpara dhe nuk e di përgjigjen. Ky do të jetë hoxhë. Me sa duket, ndoshta. Isha tek dentisti për me vendos një vidë kocke dhe dentisti më tha që kocka ime është e dobët dhe duhet të vendos një copë kocke tjetër të huaj. A lejohet që kjo kocka e huaj të jetë derri? Jo, nuk lejohet. Allahu ta shpërbleftë që e ke bo si pyetje, Sepse ka dhe kocka të tjera që janë hallall. Po jo derri, derri nuk lejohet. Për shembull kur, kur e kam vu ke, ke dentisti që kam bërë ke guximi, ishin kuarce, kuarce deti. Kështu. Edhe elhamdulillah, çdo gjë okay në rregull. Kështu që nuk ka pse me vu derr në trupin e muslimanit. Është ndryshe kur rrezikohet jeta etj etj, çështje tjetër, po jo. Kjo ka alternativë, kjo gjëja këtu ka alternativë, nuk është se s'ka alternativë. Ka alternativë hallall edhe ok, të pastër. A lejohet namazi i vitrit me imsakun? Pyetje. Namazi i vitrit këshilla ime është që të falet përpara imsakut. Je jashtë çdo debati për saktësinë e tij. Nëse vitrin e fal mbas imsakut ka një mendim të shumicës së atyre që janë marrë me takuimin, me, me kalendarin, që thotë del pa namaz vitri. Sepse sipas atyre ka hy koha e sabahut. Imsak, domethënë ka hy koha e sabahut sipas atyre që kanë bërë kalendarin. Imsak ke ne në botën islame i thonë ezani i dytë. Është i njëjti kalendar 18.5 gradë Mekë, kësaj që ne i themi imsak i thonë ezani i dytë. Për këtë arsye, këshilla ime është që jo, mos me e fal vitrin mas imsakut. Po mirë, po sabahun, mund ta falim direkt mas imsakut, unë them jo. Këshilla ime është me e vonu. Sepse kështu i lejmë të gjitha debatet jashtë. Nëse dikush e fal sabahun me imsak ka mendim që thotë del pa namaz. Ka mendim, shumica thotë del me namaz. Po më e sakta është që rrezikon. Atëherë mas imsakut duhet me prit 20 minuta minimalisht, pastaj me fal sabahun. Po mirë, po ky 20 minutëshi tani çfarë emri ka? E dyshimtë. Diçka e dyshimtë, diçka e paqartë. Siç tha Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, Hallalli është i qartë, harami është i paqartë dhe mes tyre ka gjëra të paqarta. Unë jam te kjo pjesë, kjo gjë për mua është e paqartë. Më mirë largoju. As mos e kalon kohën e syfyrit, edhe pse e mbyll 20 minuta përpara le të themi, përpara sigurisë absolute, po të paktën nuk ke vesvese, nuk ke nuk ke ngacmime që ndoshta s'e kam mbyll siç duhet. E mbyll aty. Ekstremi mund ta kish mbyll para kohe, po s'ka problem, të mbyll para kohe. Nëse sabahun vonoje minimalisht 20 minuta, çfarë problemi ka nëse e vonon sabahun 20 minuta nga koha e vërtetë, nëse do të ishte koha e vërtetë imsaku? Kështu që për mendimin tim imsaku aty të mbarojë gjithçka. A lejohet dhikri gjatë kohës së lindjes së diellit? Po, lejohet, s'ka asnjë lloj problemi. Ka hyrë koha e namazit, ka ditur vetëm e ka ditur veten të pastër, kur ka shkuar të marrë abdes, i ka ardhur cikli. A është obliguar për ta falë këtë namaz më vonë kur të pastrohet? Jo. Shumë e bukur kjo pyetje. Shumë interesante. Pra femra është është thirr sot namazi i drekës. Ka qenë e pastër. E ka vonu namazin 2 orë. Pastaj ka thonë po fal namazin. Kur ka shku me marrë abdes, e ka parë që ka filluar. Çfarë bëhet me namazin e drekës? A duhet ta përsërisë këtë namaz kur të pastrohet, mas një jave për shembull? Sepse i ka hy namazi në kohë sot. Jo. Është njësoj si sikur një njeri të vdesi në kohë të namazit, a është gjynafqar apo jo? Jo. S'është gjynafqar. Se ka qenë në kohë. Pra nëse dikush hyni namazi i drekës dhe s'e fali dy orët e para dhe vdiq, është gjynafqar? Jo, se ka qenë në kohë. Ka pas mundësi ta fali deri në fund të kohës. Po kështu edhe femra, nëse është me të përmuajshmet dhe pas ishte e pastër dhe bëhet e papastër gjatë kohës namazit, nuk obligohet ta përsërisi këtë namaz. Kam dëgju që nuk është mirë me fjet pas namazit të akshamit, po ne si shkodran, Shkodra. Na pëlqen me flet me fjet në zheg vetëm në atë kohë. Kemi ndonjë nga Shkodra këtu? Kemi ndonjë shkodran këtu? Që ta vërtetojmë, është e vërtetë kjo që thotë ky apo jo? Thotë, kam dëgjuar që nuk është mirë me fjet mbas namazit të akshamit, por ne si shkodran që na pëlqen me fjet në zheg vetëm në këtë kohë, ka mundësi të flejmë. Dhe zakonisht deri në namaz të jacisë. A kam gjynah? Jo inshallah, nuk ke gjynah. Nuk ke gjynah inshallah teala. Po kjo po më bën habi, thotë e pasën kështu si traditë gjithë shkodrant këtë muhabet apo jo. Faktikisht ky thotë vetëm verë në zheg, zhega i thon vapës. Ë? Ja pa ai nuk e ka bë pyetjen sot o burr, ai do e bë pyetjen kur të vi vera. Në zheg ka për qenë stinën, në stinën e zhegut. E rëndësishme, e rëndësishme, haram nuk është, as gjynah nuk është, nuk është mirë me flet mas akshamit, sepse zakonisht kjo e bën njeriun dembel nga falja e jacisë. Po në qoftë se njeriu flen mas akshamit, s'është i lodhë, është i këput, edhe pastaj çohet për jaci, s'ka problem. Pra ideja e ndalesës cila është që mos të bëhet pengesë për jacinë, po jo që o haram apo është gjynah. Akika na duhet patjetër që të na e bëjnë prindërit apo mund ta investojmë edhe vetë kur të rritemi? Po, mund ta investojmë edhe vetë për të lehtësuar prindërit. Mund ta investojmë edhe vetë për të lehtësuar prindërit. Po prindërit tanë në përgjithësi s'e kanë ditë ç'është akika, kështu, kështu që nuk e kanë pas për obligim. Prindërit tanë nuk e kanë ditë se ç'është akika, kështu që nuk e kanë pas për obligim. Kështu që mos me u stresu shumë te kjo pjesë. Kur kemi thënë që pasuria trashëgohet tek pasardhësit, dy pjesë për djalin dhe një pjesë për vajzat, këtu në Shqipëri nuk funksionon sepse gruaja shkon tek burri dhe e ka tek burri. A lejohet kjo që ta trashëgojë pasurinë vetëm djali? Në Islam nuk lejohet. Në Islam trashëgojnë të gjithë fëmijët. Normalisht ashtu siç e ka nda Zoti, dy hise djali dhe një hise vajza, po jo me e lënë vajzën pa gjë. Ndërsa teoria na futet dhëndri, na futet gjaku huj, na na futet këto janë teori xhahilijeti. Allahu e thotë e zeza mbi të bardhë në Kur'an. Dyfishi i gocës merret nga ana e djalit. S'ka, domethënë, fjala e Zotit është mbi gjithçka. Fjala e Zotit është mbi gjithçka. Kjo quhet kjo gjë që ndodh tek ne quhet xhahilijet, injorancë. Kam pasur diskutim me një person i cili beson se në natën e 15 të muajit Shaban është nata e mirë e Beraetit. Këtu ka thonë nata e mirë e Beratit, e bëj Gjirokastrës. Dhe njerëzit mblidhen në xhami dhe falin 100 rekate, pastaj bëjnë dhikr dhe dërgojnë salavate dhe dua. Thjesht një sqarim për këtë çështje. Sepse personi, pavarësisht argumentave që i kam dhënë, nuk bindet. Po pse ta trajtojmë përderisa përderisa nuk u bindka, pse ta trajtojmë? Nata e 15 e muajit Shaban nuk ekziston në Islam, në Islam flas, që ta ketë emrin diku të shkruajtme nata e Beraetit. Nuk ekziston askund e shkruajtur nata e Beraetit. Mirëpo e kanë quajtur nata e Beraetit. Pse e kanë quajtur kështu? E kanë quajtur se natën e 15 muajit Shaban është ai hadithi që thotë Zoti fal të gjithë besimtarët dhe besimtaret përveç atij dhe asaj që ka rënë në idhujtari, ose atij dhe asaj, ose atyre që kanë mes tyre mëri të pajustifikuar. Si fal Zoti këto dy kategori? Kush ka rënë në shirk, edhe pse i thotë vetes musliman, varri, tyrbja, teqja, i vdekuri, i gjalli, mali, fusha, kodra, guri, druri, kush ka rënë në shirk, Zoti s'e fal? Dhe i dyti, kategori, kush ka mëri me dikë të pajustifikuar. Se për shembull ti ke me mëri me dikë që të ka vjedh makinën, ça t'ia bëj hallall? Jo më s'ia bëj hallall. Kam mëri edhe kam drejt, ë, për shembull. Kjo është e justifikuar. Po mëri koti e pajustifikuar s'të kap amnistia. Dhe tani, duke qenë se ka amnisti, e kanë quajtur nata e Beraetit. Beraet çfarë do thotë? Amnistia, nata e amnistisë së madhe. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që e ka treguar këtë histori që po thamë ne tani, a e ka quajtur nata e Beraetit? S'e ka quajtur. Qysh këtu fillon diskutimi. Pse ti i ven emrin një nate e emërton me një emër që s'e ka quajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Okej, e lejmë këtë pjesë. Mos bëjmë debat tek pjesa si quhet nata, përderisa ndodh faktikisht amnistia. Le të themi nata e amnistisë së madhe, okej, nuk ka problem. Po muajin e Ramazanit që natë për natë ka amnisti, si ta quajmë muajin e Ramazanit? Muajin e Beraetit? S'ka argument. Nejse, e lejmë këtë pjesë, nuk po e diskutojmë. E dyta, kjo nata e Beraetit, ose nata e 15 e muajit Shaban, duke qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pejgamber, sa herë ka ndodh, duke qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si pejgamber, sa herë ka ndodh kjo nata? 23 herë. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë pejgamber i Zotit 23 herë në natën e mesit të muajit Shaban. Pyetja është shumë e thjeshtë, çfarë bëri diçka të veçantë që s'e ka bërë në netët e tjera të këtij muaji? A boni 100 rekate? A boni dhikr? A boni salavate? S'ka bërë. Për këtë arsye thonë dijetarët, gjallërimi i kësaj gjëje në këtë lloj forme, në këtë lloj ritualesh, në këtë lloj formash nuk ka argument. Po çfarë të keqe ka? Unë nuk po them, nuk kam unë ai që ndaj të keqen dhe të mirën. Unë po të them, a e ka bërë këtë gjën i dashmi i Zotit? Jo. Mbaroi historia për mua me kaq mbyllet. Më gjej qoftë edhe një hadith të dobët, ore të dobët, jo i saktë, jo autentik. Që pejgamberi sa selam natën e Beraetit, pra natën e 15 muajit Shaban, bonte diçka që s'e kishte bërë herë tjetër. Jo po ka nga të parët tanë, dakord më nuk po e mohon kush. Po ne themi feja, feja buron nga nga cilat janë burimet e fesë? Kurani 1, Syneti 2, e treta ixhmai, 4 kijasi. Kanë thonë filoni prej tabiin, ok Zoti shpërbleft, ne, ne tani nuk po shpallim qafir atë që e ne po themi nuk ka argument, nuk ka argument. Meqë po flasim me argument, nuk ka argument. Jo po njerëzit e kanë bo prej kohësh, njerëzit, ok, hajr inshallah Zoti i shpërbleftë sipas nijetit. Zoti i shpërbleftë. Ne nuk po flasim për nijetet, ne nuk po flasim, ne po flasim, a ka argument kjo gjë apo nuk ka argument? O vëllezër, unë mendoj, unë mendoj se nuk mund të jemi ne më të devotshëm, më të përkushtuar, më, si me thënë, më të motivuar për të bërë diçka në fenë e Zotit sa vetë ai që i ka ardhur feja. Pra ca gjëra kanë logjikë brenda, domethënë, dhe kjo është bukuria dhe madhështia e kësaj gjëje. Thjesht argumenti, ai që i ka ardhur shpallja, ai që na ka komentuar fenë, s'ka bërë një gjë të tillë. Për mendimin tim, për një që është i drejtë në gjykim kjo i mjafton. Për një njeri që është i drejtë në gjykim kjo i mjafton. A s'e ka bërë pejgamberi sa sem? Jo po se hapet dhe kjo dera tjetër, ku e di ti që s'ka bërë? A po e hapet ti këtë derë që ku e di ti që s'ka bërë, pastaj hapet kjo derë për shumë gjona. Edhe hajde mbyll bidatet, hajde ndaloj bidatet. Ku e di ti që s'e ka bërë thotë ai? Ku e di që s'e ka bërë thotë ai tjetri? Dhe hajde merr vesh se çfarë është e vërteta dhe çfarë është e pavërteta ose. Daja ka bërë themelet dhe poshtë themeleve ka vendosur dhe kokën e kurbanit. Dhe faktikisht daja im ka shërbyer për një kohë të gjatë si hoxhë në një xhami në filan fshat, ka përmend emrin e fshatit. Ngaqë nuk kishte imam. O Zoti i madh. Imami fut kokën e kurbanit në themel. Merr mend ça bon xhemoti, xhemoti e fut delen me gjithë kokë e me gjithë këmbë. Thot një proverb, idha kane rabbul bejti lit tarbi dariben, fa ma ahla el bejt illa rraks. Nëse i zoti i shpisë i bjer dajres, Mos i bërtit familjarëve nëse fillojnë me kërcy. Ose s'i mbetet gjë tjetër familjarëve vetëm se të kërcejnë. Ky imami duhet denoncu. Ky imami duhet denoncu, duhet me e çu në spak. I ka ra imamllikut në qafë. Nëse je me avdes dhe e fal namazin, e pasi e fal shikon që të ka ardhë cikli. Stresit zero, ça iku iku. Allahu e pranoftë. Pa stres. A, a merr gjynah, thot, po ça gjynah e merr, përderisa s'e ke ditë, stresi zero. A është në rregull namazi nëse në shtëpi kemi foto ose piktura ose skulptura që nuk e heqim dot të gjitha sa herë falemi? Namazi është në rregull, s'ka lidhje, namazi është në rregull edhe pse ka piktura, kuklla, ku dëgjon, namazi është në rregull, s'ka lidhje. Hajde ta shohim këtë pyetjen se e kemi me zë. U hapin fenomene të çuditshme këtu në në Itali Habib. Erdha me pushime këtu në Itali një U Habib dëgjohen fenomene të çuditshme këtu në në Itali Habib. Ha shpirt, çka ka ndodhur në Itali? Erdha me pushime këtu në Itali një kam po bëj një për punë dokumentesh edhe është një djalë këtu kupton rri me ca ca çuna që falen pesë vakte mashallah edhe llaf muhabet me ata e po çuna tha do t'ju them një gjë tha më ka thonë një hoxhë tha në Pogradec tha Tha që kur vim te jashtë domethënë nga puna e madhe që kemi nuk është e nevojshme të fale të falemi tha e kupton. Tash ça t'i them ti unë Habib po se si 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 t'i t'i them këtë unë s'di ça t'i them a kupton se është përtej normave. Tash o ka qenë i pimë ai o s'ka qenë normal se s'e marr vesh. Elhamdulillah. Edhe ky hoxha duhet fut. Ka i pari duhet të çu në SPAK. Thot kur je jashtë shtetit tu punu nuk është e nevojshme me fal, ka thon, po do të jetë ai që i thot vetes hoxhë burr kështu kot nga këto nga këto që shkojnë nëpër xhenaze, që janë ta, që janë të janë të abonuar nëpër funerale. Ka ca nga ato që janë abonuar në funerale, që ishte njëri që shkojte edhe për hoxhë dhe për prift. Kur kishte nevojë funerale, agjencia funerale për prift, vishte ato të priftit, ikte atje, e, e vaftiste, kur kishte nevojë për shkojte si hoxhë, i kënonte telkinin. Edhe ishte në rregull ai. Zot na ruaj. Pra, ky njeri është abu, abuzues, domethënë s'ka lidhje, nuk ka lidhje me hoxhllikun. I ka ra në qafë hoxhllikut. A lejohet në islam të luajmë gërvisht dhe fito? Ky është bixhoz, nuk është gërvisht dhe fito. Abiba ke zonin shumë të fortë edhe del atje. Kështu që maje veten. Maje veten. Kjo loja, kjo gërvisht dhe fito nuk është lojë. Nuk është lojë, kjo është bixhoz. Kjo është bixhoz, është haram në islam. A më lejohet të mos agjëroj muajin e Ramazanit nëse kam shkuar nga Shqipëria në Kroaci për punë? Po jo, agjëro. Agjëro inshallah. Edhe pse ke shkuar për punë, agjëro. Çfarë lidhje ka? Për punë, për turizëm, për biznes. Muslimani duhet të falet kudo që shkon dhe muslimani duhet të agjërojë kudo që shkon. A, nëse agjërimi ty të jep komplikacione, të jep probleme, ke tolerancë. Po jo kështu. Meqë jam për punë në Kroaci, mos të agjëroj. Nuk funksionon kështu. Tani që po afron edhe Ramazani, unë punoj turn i tretë gjithmonë dhe flej ditën. Mirëpo më kanë thënë që nuk pranohet agjërimi. Jo, mos e vrit mendjen fare. E rëndësishme ha syfyrin edhe je në rregull, edhe sikur të flejsh deri në iftar je në rregull. Përderisa e ke bo nijetin, je mashallah. Mos e vrit mendjen. A është e lejuar që t'i bësh një pyetje shokut që ke në krah për ditë xhumaje me zë të ulët? Jo, nuk lejohet. Ky është momenti që nuk lejohet kërkimi i diturisë. Koha e gabuar për të kërkuar dituri. Ditën e xhuma kur është duke fol hoxha, kur është duke mbajt ligjëratë. Është e vetmja kohë kur nuk lejohet me kërku dituri nga nga kolegët majtas djathtas. A mundesh me më tregu, a lejohet me kryer marrëdhënie intime me bashkëshorten gjatë shtatzanisë pa mbrojtës? Lejohet, vetëm me karar, me karar, avash avash, me qetësi domethënë. Tani duhet me pyet edhe specialistët e kësaj fushe, po fetarisht nuk përbën problem. Po edhe me sa di mjekësisht dhe klinikisht nuk përbën problem, vetëm se me karar. Ul fuqinë e goditjes. Ë? Kanë hall dynjaja, Hoxha Fikret. O hoxhë, magjia 40 ditë zgjat dhe pastaj prishet? Jo, të kanë rrejt. Sot tek palestra e grave ku jemi disa motra muslimane dhe jo vetëm trajnerja shpërndau disa trëndafila në shenjë dashurie meqë ishte edhe dita e 14 shkurtit dhe na dha edhe neve nga një trëndafil me nijetin e kësaj dite. A bëmë mëkat ne që e pranuam? Pra ishte 14 shkurti. Po, keni bërë mëkat. Edhe pse s'e keni pas nijetin, keni bërë mëkat. Ne nuk i pranojmë dhuratat e festave pagane apo të festave jo islame. Sidomos dhuratat simbolike të festës. Nuk i pranojmë, nuk na lejohet. Kështu që Zoti ju faltë, boni tobe te Allahu. A lejohet të mbyllen tubat pas tre lindjeve me operim cezarian në Islam? Tuba e ka përmend si në kohën tonë i kanë pas thonë tuba. Tuba. A e kuptoni për çka ka për qëllim? E kuptuat? Lejohet, në qoftë se kjo i sjell komplikacione, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Sot është xhuma dhe nuk shkoj dot në xhami se jam me grip shumë të rëndë dhe kam hall se mos po i sëmur të tjerët, a po bëj mirë? Po, shumë mirë. Nëse dikush ka një sëmundje ngjitëse dhe mendon që mund të infektojë të tjerët, ose të, të mbrohet mirë, ose përndryshe mos shkojë, nuk ka problem, nuk e ka për obligim. Nuk e ka për detyrë, përderisa mund të jetë një sëmundje ngjitëse. Argumenti, a kemi thënë që duhet me ecë me argument? Po. Ka një hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, mos të futet i sëmuri tek të shnetshmit. Mos të futet i sëmuri tek të shnetshmit, tek tek njerëzit të shëndetshëm. I sëmuri me kuptimin e sëmundjeve të cilat janë ë? Po, transmetuese, infektuese. Ama në qoftë se është sëmundje, ka dhimbje koke, s'ka lidhje me këtë hadith. Ka thy krahun, s'ka lidhje me këtë hadith. Bëhet fjalë vetëm për sëmundje të cilat janë të transmetueshme nëpërmjet frymëmarrjes apo nëpërmjet psherëtimës e kështu me radhë. Teshtimës, psherëtimës. Kam një pyetje tani që vjen Ramazani, a lejohet të shplahet goja për abdes? Lejohet. Duhet të shplahet goja për abdes. Po larje dhëmbësh, a mund të bëjmë sa jemi agjërueshëm? Po mund të bëjmë, s'ka asnjë problem. Disa hoxhallar këndej nga ana jonë, thuan, pra thon, nga duhet të jetë ky, që thot thuan. Thuan, cila zonë e Shqipërisë e përdor thuan? Ë? Korça, Korça, thuan. S'flet fare Pogradeci në mbrojtje të Korçës, fare. Disa hoxhallar këndej nga ana jonë thuan gratë nuk bën të shkojnë në xhami për teravi. Duhet me i denoncu edhe këta si ato të tjerët. Ka një hadith që thotë o njerëz, o besimtarë, o rob të Zotit, mos i ndaloni gratë nga shtëpiat e Zotit. O vëllezër, siç kemi ne nevojë me dëgju Kur'an, me përjetu Kur'anin, mirësitë e Kur'anit, Edhe gratë kanë nevojë. Subhanallah. Unë, domethënë them që koha është aq e vështirë, saqë vendosja e disa teksteve apo fjalëve në këtë kohë nuk është korrekte. Kështu që lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht, domethënë, edhe s'duhet me i nalu këshilla ime. Nuk duhet me flitet aty, bëhen këshilla, bëhen ligjërata. Elhamdulillah ku ka më mirë se sa kjo gjë. Dikush bëhet sebeb që të largohet nga i gabim, dikush bëhet sebeb që të vendosë hixhabin, dikush bëhet sebeb që të, të jetë më korrekte me synetet e tij. Ku ka mirësi më e madhe? Subhanallah, Ramazani është muaji i mëshirës. Lidhen shejtanët, Hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e xhehenemit. Muaj i bekuar, tha Zoti, Shehrun Mubarek. Pra shfrytëzohet maksimum. Po çfarë do të bëjë gruaja gjithë ditën aty për shembull? Çfarë do të bëjë gjithë natën aty netëve të Ramazanit? Po dalin valla ka nevojë me dëgju Kur'an, me hajr inshallah. Tani që fillon Ramazani unë kam problem me zorrët dhe gazrat, a ma prishin Ramazanin gazrat vlla? Jo, nuk ta prishin. Stresi zero. Kam nusen e vllait shtatzënë dhe do me hy në agjërim, a i lejohet? Nëse agjërimi nuk i sjell komplikacione për shtatzaninë, lejohet. Qofse i sjell komplikacione, qofse i sjell shqetësime, lejohet që të agjërojë më vonë. A lejohet të shkojmë të çojmë biskota ose një ushqim të vogël te varrezat, sepse këta të shpisë po më thonë që është mirë me çu biskota ose ca ushqime te varrezat. Po, po sa e rëndë kjo për Zotin. Kjo është shumë e rëndë. Me çu ushqim varreza thotë. Biskota, karamele. Hajr inshallah. Zoti i fal, Zoti mëshiroftë. Ndoshta kjo mund të ketë një origjinë tek ajo gjasme që shkojnë njerëzit i hajnë aty edhe merr sevape i vdekmi. Po kush shkon e han karamele e biskota në varreza? Ë? E di, se kena pas pak kur ishim, kala, ishim kështu në shkollë, atë ke varrezat të Tufinës. Shkojshin çunat nga shkolla ke varrezat, bojshin tavaf anej shifshin naj gjo, çka ka naj gjo, naj lek, naj gjo. Hajr inshallah, nuk është e këshillueshme një gjë e tillë. Nuk është e këshilluar dhe është bidat në Islam që njeriu të vendosë tek varret lekë ose kandil ose qiri ose biskota siç thotë pyetja apo çokollata apo pije freskuese apo gjëra të tjera. S'lejohet, është bidat, nuk funksionon kjo gjë. Motra ime shtatzënë mbas shumë vitesh, po ka për momentin komplikime dhe është në spital. Një shoqe e vizitoi dhe e solli një engjëll si dhuratë. Eu. Paska pru engjëll kjo. Kanë dalë në shitje engjëjt kështu. Ku i paska marrë engjëll aman? Na sjell dhe një neve, se jena keq. Do thonë, ka qenë tip pikture engjëll. Nuk lejohet. Nuk lejohet në Islam. Për dy arsye. E para se është ndalesa e pejgamberit sa e qartë. E dyta se nuk hyn melajket e Zotit aty ku ka piktura, skulptura prezente. Dhe e treta, kush i ka pa melajket që me i pikturu edhe me, me i shit njerëzve. Pra nuk lejohet, nuk lejohet. Si të veprojmë me një vëlla musliman, i japim sa herë sadaka dhe zekat, problemi është se ai luan bixhoz dhe këtë e kemi të sigurt. E keni haram me i dhon një njeriu që loz bixhoz sadaka ose zekat. Po çfarë të bëjmë për shembull, ka fëmijë të varfër, blejani ushqime. Blejani ushqime. Keni për të i dhënë për shembull, për shembull, 300.000 lek zekat ose sadaka, mos e jipni këto lek, edhe jipjani ushqime çdo dy javë për shembull. E ke zonin shumë të fortë Habib. E ke shumë të fortë. E di si del zoni. Çfarë ishte pyetja? Ke qëtë fantazi e fortë. Po tani, nëse i merr ai shet prap, do ta blejmë ne prap. Po nëse ai shet prap, ne do ta blejmë prap. A hapim këtë muhabet tani. A ka të drejtë kunati A ka të drejtë kunati të flasi me të gjithë njerëzit për një çështje që ka të bëjë me një tradhti bashkëshortore të kunatës së tij, ndërkohë që burri, pra vëllai i vet, gruan e tij e ka falur për gabimin që ka bërë, ndërkohë që kunati ia përmend vazhdimisht dhe ia përhap gabimin e kunatës ndër njerëz. Shejtan njeri. Pra burri vetë e ka fal, ka gabu gruaja, Zoti e shpërbleftë që e ka fal për të rujt familjen etj etj. Shkon kafsha, pra burri e ka fal, kafsha flet me njerëz dhe ju tregon se kunata ime ka bo kështu po vëllai im e Ky duhet të çun në Spaç me e lon ja 5 vjet në Spaç atje që të mori veten. S'u bon njerëz të njerëz më, s'u bon njerëz, se njeriu duhet të jetë njeri. Pastaj të fillojë me muhabete të tjera. Ç'të duhet ty vëlla me, me kunatën? Pse flet për kunatën vëlla? Kush ta ka dhënë këtë drejtë me fol? Kush je ti që përhap gjynafet e të tjerëve vëlla? Kush je ti që që s'do njerëzit që të pendohen, s'do. Kush je ti që do që të shkatërrohen familjet? Ku jetoj janë dy dhoma, njëra është vetëm WC dhe tjetra është dushi dhe ka lavaman. A është e lejuar me përmend Allahun kur marrim abdes tek ajo dhoma që ka dush ku ka lavaman? Po, lejohet, s'ka problem. Nëse na prishet abdesi në namaz kur jemi në shtëpi dhe unë jam imami, ndërsa si xhemat kam vetëm gruan dhe nënën, a u lejohet atyre ta vazhdojnë namazin në vete? Po. Në këtë rast e vazhdojnë namazin në vete. A është më afër sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dy apo katër rekate me i fal pas xhumasë? Të dyja janë të sakta. Ose fal dy sunet mas xhumaje, ose fal katër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë mbas xhumaje dy ose katër sunet. Kështu që është e lirë. Dikush thotë nëse i fal në xhami, i fal dy, nëse i fal në shtëpi, i fal katër. A është mirë për rizk të lexosh fjalinë e mëposhtme, Ja Fettah, Ja Rezzak mbi një kokërr gruri dhe këto kokrrat e grurit t'i vendosësh të shpërndara nëpër shtëpi. Po, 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 sa e rëndë, pasha Allahun. Thotë merri kokërr gruri dhe i këno. Ja Fettah, ja Rrezak edhe e ven ke qoshe shpije. Merr i kokërr tjetër gruni. Ja Fettah, ja Rrezak me qoshe tjetër. Merr i kokërr tjetër. Edhe kështu. Këtij që e bën këtë punë i ka ik kokrra grurit. Si tha i tha menja është një kokërr gruri. E merr zogu e në ngel pa të. Po shi si është përzi, gruri e ke parasysh bereqet. Ti je tu e përmend emrat e Allahut, ja Fettah, ja Rrezak. Edhe bereqeti e marsia. Ujë. Këta nuk ka kush i arreston, ngaqë janë bo shumë dhe janë mush burgjet tani. S'ka kush i arreston, nuk ka kush i merr përsipër. Nga Xha Fikret. Mos boni pra koment se ju del zoni në televizor këtu. Unë pyesi njerëzit, kush ishte ai që fliste? A ishte i martuar vallë? Thonë ato. Doja të pyesja për diçka, unë agjëroj, po nëse agjëroj dhe më rrjedh veshi vazhdimisht, agjërimi është i saktë, nuk ka lidhje, agjërimi është i saktë. Po thonë që është haram e nuk duhet pritur mysafira dhe urime para haxhit. Këtë duhet ta ketë qitë naj nuse. Naj nuse që mos t'i vinë mysafir, ka thonë është haram me prit njerëz para haxhit. Në rregull është ajo. Po me fe nuk është. Me fe nuk është. Të jetë naj nuse e zgjuar kjo. I ka gjetë ato gjitha vdalla aty. Edhe tak ka thonë që nuk është mirë. Nuk është mirë me prit njerëz para haxhit. Po gjithë viti është para haxhit. Gjithë viti është para haxhit. Kështu që kjo qeka për ta bo myftije. Na jepni adresën kur të kemi ndonjë pyetje t'i drejtohemi. Desha me ta bo një pyetje gjatë kohës kur jemi agjërim, a lejohet të kryesh marrëdhënie intime ose për shembull puthje? Mas agjërimit po, mas akshamit po. Po jo në agjërim, të faltë Zoti. Bëj sabër. Nga lindja, nga agimi deri në perëndim diellit, sabër. Mas perëndimit diellit edhe iftar po deshe mos haj. Si që thot pyetja se se lexova tamam ose thot ta shembësh në, py, në puthje. Vjerë, vjerë. T'i shkaktosh tërmet me py, me puthje. Mas akshamit, bëj sabër, mas akshamit tsunam puthjesh. Para dy javësh më la babi nga një sëmundje e rëndë, Zoti e mëshiroftë. Shumë gra po më thonë që mos të lëviz nga shpia e babit deri në 40 ditë. Nuk është e vërtetë, rrena. Është, nuk është e vërtetë, është budallëk, s'ka lidhje fare. A ka hadithe që shpirti rri në mushkëri, sepse është përhapur një fjalë, sikur e ka thënë njëri prej shokëve të Profetit, që shpirti rri në mushkëri. S'ka kush e arresto këto për Zotin, nuk ka kush e arresto. Jo, jo, nuk ekziston kjo lloj gjëje. A ka hyrë në gjynah kunata motra e burrit? Ka lexuar një letër nuses së vllait të saj që tradhtonte vëllanë, por motra nuk e ka treguar këtë letër për të ruajtur familjen e vëllait, ama e ka peng në zemër këtë ngjarje pse se nuk i ka treguar vëllait. Kjo është situatë e vështirë. Kjo është situatë e vështirë. Këshilla ime në raste të tilla është që personi që kapet në gabim të këshillohet. Këshilla e parë dhe e fundit t'i thuhet dëgjo. Ja ku është letra, ja ku është fakti. Pendohu mes teje dhe Allahut, se përndryshe unë e nëse personi gabon prap mas kësaj here atëherë i tregohet vllait në këtë rast apo dikujt tjetër. Ama në qoftë se vazhdon edhe ti e di e mos t'i tregojsh vllait, s'ka sens pastaj, nuk ka sens, nuk ka sens. As fetarisht, as jetësisht, asgjë lloj gjëje. S'do të shkatërrohet familja e vllait. Po çfarë? Maj kurvë në shtëpi vllai, se s'do të shkatërrohet familja e vllait. Jo, valla, kjo s'është normale. Çfarë qëndrimi ka Islami lidhur me diferencën e moshës mes dy bashkëshortëve? Në Islam. Nuk ka lidhje fare. Mund të kenë shumë diferencë, mund të kenë pak diferencë, mund të jetë ky më i madh, mund të jetë ajo më e madhe. Në Islam nuk njihet kjo gjë fare. Përderisa janë gjërat e tjera, bismillah, ec. Kam vendos gips te dora sepse kam e kam thyer. A më lejohet të marr abdes dhe të fal namaz? Duhet të marrësh abdes dhe të falësh namaz. Dorën që e ke me gips mos e laj, fërkoje sipër kështu. Kurse pjesët e tjera duhet me i la. Pak vështirësi ke, po Zoti ta lehtësoftë. Po qe vështirësi e madhe shumë, bashkoji namazet, s'ka problem. Drekën me ikindinë, akshamin me jacinë. Kështu që namazi duhet fal patjetër, sikur i gjithi me qenë në allçi, jo vetëm dora, sikur i gjithi me qenë në allçi, duhet me u fal me sy. S'ka, kah pa namaz. Jam e martuar dhe kam dy vajza, por kurorëzimin e kemi bërë vetëm në komunë, domethënë kemi bërë dokumentat dhe gjithçka. A prish punë kjo sepse nuk e kam bërë tek një hoxhë? A duhet ta përsëris? Po përderisa jeni martu, përderisa keni bo dasëm, përderisa keni fëmijë, s'ka, jeni ok, stresi zero. Për zekatin unë jam punëtore dhe marr një rrogë mujore, si shkon puna për me dhënë zekatin? Nëse arrin kuotën e zekatit, që është për momentin 7 milion lekë vjetra ose 7000 euro. Nëse arrin 7000 euro, t'i depozitosh për një vit ose më shumë, 10, 15, 20, 30, t'i zen viti 7 e lart, duhet me dhon, duhet me dhon 2.5%. Përndryshe s'e ke për obligim. Këtu te Komuna e Prishtinës ka një projekt ku paguhen 50 euro për strehimin e qenit endacak. A është e lejuar me ndërtu një vend për këta qen dhe ne e marrim këto, si me thënë, para, edhe përfitojmë ne, po edhe i majmë qentë nëpër, kështu si quhen këto, kolibe. Lejohet. 50 euro paska mirë Prishtina. Lejohet, nuk ka problem, nuk ka problem. Sepse më mirë këto qenë të jenë të jenë të kufizuar, të jenë në kontroll se sa të jenë rrugëve. Dëmtojnë njerëzit. A lejohen operacionet plastike në gjoks pas gjidhënies? Sepse kemi ndryshuar shumë. Dhe burri do që të jemi siç kemi qenë në fillim. Lejohet, s'ka problem. E rëndësishme është që burri të ndihet mirë. Nuk ka problem fetarisht. Hajde mo, çfarë me bo? Ej, zoti më, alhamdulillah. Pas lindjes më janë ulur aq shumë dhe kam gjetur një mjeke estetike që mund të m'i rregullojë me injeksion. Lejohet, përderisa burri kënaqet me i kthy edhe një herë në origjinë, lejohet, nuk ka problem. Nuk ka asnjë lloj problemi. Hajr inshallah. Selam hoxhë, kështu jo selam alejkum, selam hoxhë. Për Ramazan kam marrë vesh se nuk duhet bërë seks fare. Jo, s'është e vërtetë. Nga akshami deri në mëngjes deri në kohën e syfyrit lejohet, kurse nga syfyri deri në aksham nuk lejohet. Po jo fare se na thatë, na vdiqët. Nëse vetëm bashkëshorti e përjeton seksin oral, a duhet dhe gruaja të marrë gusël? Jo, jo, vetëm ai. Vetëm ai duhet të marrë gusël, s'ka lidhje. Kam dëgjuar që ne do japim llogari dhe për mendimet që na vijnë në mendje. Jo, nuk është e vërtetë. E ka shfuqizuar këtë gjë Kur'ani. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Zoti nuk ngarkon atë që është e pamundur për njeriun. Nuk e ngarkon Zoti njeriun vetëm se për atë që ka mundësi. Njeriu do të shpërblehet për atë që ka bërë dhe do të dënohet për atë që ka bërë, për atë që ka menduar jo, për atë që ka menduar jo. Si jemi me kohën? Fiks, ë? Okej. Atëherë pyetja e fundit. Nëse je në punë dhe ke xhaminë vetëm afër 5 minuta, e dëgjon ezanin dhe nuk e fal namazin me xhemat, jo xhuman, por namazin e zakonshëm. Për shkak se është orari i punës, a merr gjynah në këtë rast? Jo. O vëllezër, t'i përgjigjesh thirrësit në 5 minuta le të themi rreze rreth përqark xhamisë është për atë që ka mundësinë, jo për atë që është i punësuar diku. Ai që është i punësuar duhet të marrë leje, në qoftë se s'i jepet leja, nuk e ka për obligim. Në qoftë se nuk i jepet leja, nuk e ka për obligim. Kështu që nëse pronari, shefi nuk të jep leje, fale ke punën, nuk ka asnjë problem, edhe sikur të jesh ngjit me xhaminë, sepse nuk është në dorën tate situata. Është ndryshe ti kur ti për shembull është namazi i jacisë, e ke xhaminë afër, thirret ezani dhe nuk përgjigjesh. Këtu po je gjynahqar, sepse e ke mundësinë. Ama kur je i punësuar diku, patjetër duhet leja atij që të kam që ose duhet të kishe vënë kusht qysh në fillim, meqë jemi afër xhamisë, duhet t'i fal namazet në xhami. Për shembull, kot po them. Ja, po e mbyllim me këto dy pyetje që ta kemi edhe më kollaj fshirjen e pyetjeve. Një motër muslimane në Ramazan ka kaluar, ka lindur një bebe dhe gjatë muajit Ramazan ka qenë lehon dhe akoma nuk ka mujt të agjëroj muajin e Ramazanit. A mund ta paguaj? Jo. Agjëron më vonë. Mas dy vjetësh, mas tre, çfarë problemi ka? Stresi zero. Agjëron më vonë. A, a lejohet që të çohet në xhami ose në kishë ndonjë rrobë e trupit, kanatire apo bluze për ta kënduar që të sjelli marrësi? Jo. S'lejohet fetarisht. I kënohet njeriut, personit, jo rrobave, jo të brendshmeve, çorapeve, kanatiereve. Njeriut i kënohet. I kënon imami, i kënon hoxha, njeriu që është adab për atë punë. Kështu që kjo që thuhet në pyetje nuk lejohet. Mirë, mjaftohemi me kaq, inshallah Zoti ju shpërbleftë, Zoti nderoftë.